Në këtë akademi nuk mësohet asgjë, por mësohet shoqërorizimi dhe zhgënjimi. Mund të bisedosh, tregosh, por nuk është e mundur të predikosh, të bësh mbledhje, të japësh leksione. Gjithkush në tavolinën e vet është afër dhe larg atij që i rri pranë. Duaje të afërmin tënd si veten ose duro maninë e fqinjit tënd që ha thonjt. Kjo që dëgjuat tani është pjesë e shkëputur nga libri që cilëson më ndikues në jetën e tij Dorian Berisha, student i vitit të dytë në masterin shkencor teori dhe kritik letrare. Pasioni Dorianit për letërsinë e bëri atë të praktikonte shkencat natyrore teksa studionte mjeksi për të ndjekur ëndrrën e tij. Nga Prizreni në Tiranë për letërsinë. Ndër vite ka marrë pjesë në disa konkurse për kritikën letrare dhe është shuar si një ndër kritikët më të mirë të rinj. Gjithashtu është marrë edhe me korrektura letrare, lekturime librash, së fundi me një libër shkencor në fushën e psikologjisë. Nëse duhet të kërkojmë për librin që më ka ndryshuar jetën, atëherë duhet të kthehemi qysh në zanafillën e leximeve të mia, qysh në fëmijërinë time, me tregimet e moshme shqiptare, me rrëfenjat për Skënderbeun nga babai im, i cili ishte dhe është akoma një dashamir i madh i historisë dhe i rrëfenjave sidomos për drejtuesin ton, idealistin Skënderbeun. Ai do të vazhdoja me prallat e Hans Christian Andersenit, me prallat e tjera si Bërbardha, Pinoku e tjera. Po më pas në fëmirin e hershme do të vendosja në piket tek një libër se li më kalon shumë bresa, e aji është Lizën e botën e qudirave, Lewis Carroll, po dhe Pinoku e të tjera që do me thënë në atë ko ishin shumë pëlqyshme për mua. Për të kaluar më pas tek klasikët evropian, por edhe botëror, si që janë Balzaku, Stendhali me Kuqia dhe Zeza, pas taj tek romanet psikologjike, sidomos te letërsia ruse, e cila më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Zgjodha Claudio Magris, fillimisht, sepse është një figurë, është një erudit, mirët me shkrime publicistike, është një profesor në Universitetin e Torinos, është përkthyesis i shkollëqyshëm dhe është pak i njohur nga njerëzit për shkrimet e tij. Kam zgjedhur të flas për Mikrokozmose, nga që Mikrokozmose është një libër poliedrik, polimorf, nga njëherë kur kemi bërë këtë në universitetin tonë, fakultetin e filologjisë dhe historisë, kam thënë që ky libër është një kaleidoskop perspektivash, do më thënë, sa ka lexues, ka edhe aq edhe kuptime. Ky libër më pëlqen për faktin se, në fakt, nuk ka një fabul tradicionale, si që është mësuar një lexues ta kapi librin me leximin e parë, por kur e merë këtë, lexuesi në dorë, qysh në faqet e para, përjeton një kaos. Për vetë faktin se, në fakt, nuk tregohet një ngjarje, tregohet për një vend banim, tregohet për një, dhe më thanë, për një rrethan të caktuar, për Triestën, për qytetin e tij të lindjes. Ky libër trajton disa koncepte kryesore. Ato koncepte janë koncepti udhëtimit, identitetit, koncepti kthimit në atë, koncepti i mikrokozmosit dhe koncepti i kufirit. Gjithmonë duke kuptuar këto koncepte të lidhura bashkë me njëri tjetrin. Kur ai flet për konceptin e udhëtimit, ai ka për në mendje edhe konceptin e identitarës, për faktin se kur ne kemi një kufi, ajo është e mirë sepse ne ruajmë identitetin tonë, por në fakt është e keqe sepse përsa kohë të ketë kufi, gjithmonë do të ketë njerëz që dëshirojnë ta shtyjnë atë kufi. Pastaj kemi edhe konceptin e kthimit në atë dhe. Ai konceptin e kthimit në atë dhe e merr për faktin se ai në fakt jeton në Torino, ka studiuar atje, është profesor atje në Universitetin e Torinos pra. Dhe merret me letërsinë, me lëndët që ai jep atje. Pra ai kur flet për konceptin e kthimit, ai ka parasysh këtë, domethënë që një njeri sa më shpesh që largohet nga vendi i tij, ai gjithmonë dëshiron të kthehet tek vendi i tij, tek gjeneza e lindjes së tij, tek aty ku pushon shpirti, aty ku vetë se ka lindur. Personazhet e këtij janë të errta. Narratologjia, domethënë e autorit, është që ai flet për disa personazhe. Në fakt nuk ka një ngjarje që zhvillohet linearisht,
po ka shumë gjarje të futura në një. Për këtë arsye ai ke vendosur ta titulloj këtë mikrokozmose. Mikrokozmose në fakt dëshiron të thotë që secili njeriu është mikrokozmos, secili njeriu është një mikrokozmos në vete. Do të thonë, edhe bota është një mikrokozmos përballë kozmosit, përballë universeve të ndryshme. Edhe universi jonë është një mikrokozmos ndaj universeve të tjera. Nëse flasim me konceptet e njërin nga tradicionet më të njohur të strukturalizmit në letërsi, Barthes është një tekst i shkrueshëm, sepse gjithmonë kërkon që të ketë një lexues i cili bashkëpunon me të, që ta nxjerr kuptimin e këtij teksti dhe tek e fundit edhe të bëj të nxjerr katarsisin nga vetja, sepse kjo është arsyeja pse ne lexojmë. Nuk do të shkoj larg, pasi mendoj ta nominoj të dashurën time, të fejurën time, një herazi edhe bashkolegën time në universitet, Antigon Bytyqin. Më intereson shumë di cilat janë librat që asaj i pëlqejnë. I di disa, po du të shoh që nga fëmijëria deri më sot, cilat janë ata libra që i kanë ndikuar dhe cilat libra e kanë bërë ata që është sot.